Këta dy të rinj janë takuar rastësisht këtë vjeshtë në Ksamil. Otuna është nga Franca, ndërsa Semi nga Holanda. Bashkë i ka bërë pasioni për të udhëtuar me biçiklet dhe sigurisht Shqipëria. Unë jam Otuna, jam një ciklist nga Franca. Kam ardhur në Shqipëri me biçiklet. Kam 4 muaj që jam në udhëtim. Kam zgjedhur të udhëtoj me biçiklet, sepse për mua është mënyra më mirë për të udhëtuar, sepse je i lirë të ndalosh ku të duash. Jam Semi nga Holanda, kam ardhur me avion në Tiranë dhe aty bleva një biçiklet. Erdha me biçiklet nga Tirana deri këtu në Ksamil. Një udhëtim fantastik duke parë bukuritë e vendit tuaj, një moti mrekullueshëm për muajin tetor, plazhet e bukra, po e shijoj vërtet shumë qëndrimin këtu. Është hera e parë që vizitojnë Shqipërinë. Për vendin kishin dëgjuar e lexuar pak, më së shumti në internet. Nuk prisnin të gjenin një Shqipëri me natyrë e klim kaq të veçantë. Thonë se janë befasuar. I came to Albania because my final goal is to go to Turkey, so it's on my way. Unë erdha në Shqipëri pasi kisha dëgjuar pak për këtë vend. Nuk e dija se si ishte, se si dukej, por mbetaj mahnitur nga bukuritë e vendit tuaj, nga kjo klim kaq e mirë. Kemi mundësi të ndalojmë ku të duam, dhe kjo është ajo çfarë më pëlqen më shumë këtu. Semi ka zgjedhur të udhëtojë e pushojë në vjesht pasi preferon qetësinë e plazheve pa shumë njerëz. Eksperiencën e saj të këndshme e ka ndarë edhe me miqt. Shprehet se në Holandë, Shqipëria ka fituar popularitet, ndaj pritet që në të ardhmen të ketë edhe më shumë turist nga vendi saj që vizitojnë bukuritë e Shqipërisë. I like it when it's off season, it's not too busy. So there's more room, people are more relaxed. Më pëlqen të vi këtu kur sezoni ka mbaruar. Ka më shumë hapësirë. Njerëzit këtu janë më të relaksuar, më të qetë. Vendi ka fituar shumë popularitet në Holandë. Unë dhe miqtë e mi e kemi ndarë eksperiencën me njëri tjetrin dhe na pëlqen që nuk ka shumë rregulla strikte si në shtetet e tjera. Mund të bëjmë kamping ku të dëshirojmë. Mikpritja u ka rënë në sy dhe u ka bërë përshtypje. Thonë se shqiptarët janë njerëz të dashur dhe të gatshëm që të ofrojnë ndihmën e tyre për mysafirët. Njerëzit këtu në Shqipëri janë të gjithë të dashur, dalojnë dhe na përshëndesin kudo, bisedojnë me ta dhe vërtet e kam shijuar shoqërinë me shqiptarët. Në këtë periudhë të vitit janë të kënaqur edhe me çmimet, që thonë se janë shumë më të lira se vendet e tjera që kanë vizituar. Sa i përket çmimeve, ato janë tepër të ulta. Shumë çmime të mira dhe kjo është interesante në fakt, sepse Franca, Italia, Malezi dhe Kroacia kishin çmime shumë më të larta se këtu. Pavarësisht se vera ka përfunduar, turist nga anëkënd bota vijojnë të vizitojnë Shqipërinë, nga veriu në jug.